أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë drejtuar besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Kemi filluar hadithin 528 me radhë që nga fillimi i librit, me mësimet dhe porosit që dalin nga ky hadith, dhe në kam betë edhe një piesë e mësimeve dhe porosive të cilat nuk i kemi përfunduar, që të përfundojmë këtë hadith dhe të kalim hadithin e arshëm. Hadithi 528, thot Imam Neveviu rahimullahu ta'ala, an Ebi Abdirrahman Auf ibn Malik el-Ejja'i radiallahu anhu, në lafen Ebu Abdurrahman Auf ibn Malik el-Ejja'i radiallahu anhu, i cili thot, kunna inda Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam tis'atan au themanijatan au seb'atan, faqala ala tubayi'una Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam, wa kunna hadithi ahdi bi bay'a, faqulna qad ba'yanaka ya Rasulallah, thumma qala ala tubayi'una Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam, فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا فعلام نبايعك، قال على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعون الله، وأسر كلمة خفيفة ولا تسأل الناس شيئا، فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا yunawiluhu iyahu rawahu muslim. Thot Ebu Abdurrahman Auf ibn Malik el-Ejja'iu radiallahu anhu, ishim tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 9 persona ose 8 ose 7, e na tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk i jep një besën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thot, ne sa po i kishim dhon besë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e i tham, kemi dhënë besën. Tha, a nuk i jep një besë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Do thotë, përsërit ne këtë beslidhje. E na e shtrinëm dorën dhe i tham, të japim besën e i dërguari Allahut, mirë po për çka, në qëfar parime, në qëfar qështjesh. Tha, të më jep një besë për të adhuruar Allahun dhe për të mos i bë shirk ati, të falni 5 kohët e namazit dhe të respektoni Allahun. Pastaj e tha një fjali në heshtje ose me zë të ulur. E tha, wala tes'alu nase shej'a, dhe të mos kërkoni asgjë për njerëzve. Thot Ebu Abdurrahmani Auf ibn Malik el-Ejja'iu, thot, pastaj këta që ishin në këtë moment të beslidhjes, i shihja që edhe kur u binte shkopi në tokë, ata nuk e kërkonin nga as kush, po e mërnin vetë ata. Transmetoni ma mësimi sa juneti. Na e kemi përmend disa mësime dhe porosi që dalin nga kjo hadith, që të vim të meselja e beslidhjes. Beslidhja mes besimtarve dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë një moment i rëndësishëm historik. Dhe që kjo beslidhja Akabes, në Kur'an Allahu i madhërisëm e ka quajtur Fethul Mubin, shtirim i qartë. Edhe pse për shembull zakonisht në surën Feth, kur këndohet ajeti kuranor, inna fetahna leke fethan mubina, ne ty o Muhammed të dham shërimin e qartë, shumica e lezuazet të Kuranit e kuptojnë se shërimi Mekës. Thënë ulemat e tefsirit, shërimi qartë ishte beslidhja Akabës,
e cila i parapriu qërimit Mekës. Pse sepse ajo ishte fillimi i përforcimit të islamit në gatishmën arabike. E pas të normalisht përhapja e islamit dhe forcimi i ti e solli edhe qërimin e Mekës. Por, që do thot beslidhje? Ose në gjuhën arabe elbeja. Edhe kjo mesele është e rëndësishme edhe si fakt historik, edhe si koncept, edhe si përdorim bashkohor. Si fakt historik është kjo që e përmendëm në marrëveshjen e Akabes dhe që normalisht ishte fillimi i përforcimit të islamit nga dishtë në arabik. Po kuptimi konceptit bejas është marrëveshje mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanve që e pasojnë atë. Muslimanat që erdhen me i dhon besën, bestidhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në bejatul akabe, ata nuk ishin jetuar shumë, nuk ishin jetuar shumë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por erdhën edhe i dhanë besën e besimit dhe përkrahjes në bartin e këtij amanetit. Do thot, erdhën për të ofruar vetveten si burra që e bartin këtë amanet, të gatshëm për të sakrifikuar këtë çka duhet që fjala Allahu të shkonë në vend. Nga e kishin thith ata këtë iman, kush e kishte mbjell këtë iman në zemrat e këtyre besimtarve, që ishte të gatshëm të sakrifikojnë çdo gjë për të bartë këtë amanet, ishte Kur'ani. Se 13 vjet Mekë ishte shpall një pjesë e madhe Kur'anit. Sidomos pjesa që flet për besimin në Allahun një, dhe besimin në ahiret. Edhe aty s'kishte me detalj që flet për këto dy parime shumë të mëdhaja, të rëndësishme të imanit, e nuk e kishte sqaruar. Andaj, arritja e këtyre pjesëve të Kuranit tek besimtarët në Medinë ishte ajo që i bëri ata të gatshëm të sakrifikohen për këtë besim. Henes pastaj takimi i tyre me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ndjeja e tyre me të, atyre u vështoi edhe më tepër imanin dhe i bëri më të gatshëm për të vazhduar sakrificën e tyre në shërbim të Islamit. Këta njerëz erdhën dhe i dhanë besë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në besim dhe në përkraje dhe sakrificë, pa qenë të sigurt se çka do ndodhë me ta. A do fitojnë apo do humbin? Kjo është shumë më rëndësi edhe këtë nëse keni vërejt e përsëris shpesh edhe në mësimet e sabahut, po edhe ato mbrëmje që i bëjnë. Muslimani i vërtet, muslimani i sinqert, muslimani i devotshëm, është ai i cili e adhuron Allahun, e ndjek rrugën e tij, dhe ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa marr parasysh rezultatin e tij personal, kuptimin nga ky veprim i tij, nga kjo kapje e tij për fen. A do të fiton dynjë diçka apo nuk do të fiton? A do të fiton famë, a do të fiton post, a do të fiton pasuri, a do të fiton ndikim? Nuk është më rëndësi për mua si musliman çka fitoj nga Islami jem në dynjë. Edhe pse ne jemi dëshmitar se Allahu i madhëshëm është i drejt, edhe muslimanëve u jep edhe në dynjë të mira. Mirë po të supozojmë se e pranove Islamin si kuptim jete, edhe jeton si pas Islamit, edhe shkon edhe jeta jote nëzihet, jeta jote vështirësohet, i humë shumë benefite që i ke pas kalumen. A duhesh me vazhdu si musliman, a duhesh me lënë Islamin? Duhesh me vazhdu si musliman. Pse? Sepse nëse ti nuk fiton prej Islamit në dynjo, sigurisht, pa kunifar hezitimi dhe pa kunifar dyshimi dhe dileme, do fitosh 100% ahiret. Edhe pse thash, Allah është i drejt,
edhe besimtarit ja shpërblen çdo mund edhe në dunja para se me ja shpërblen në ahiret. Mas pa, ku që fiton besimtari me islamin e ti, është knasia dhe luturia shpirtnore, mas pa. Ama, nëse ti vuan edhe të prishet biznisit, prishet pozitat, prishet, a dushmelon islamin? Ja, sepse na e shofim nga jeta jo në përdishme, me shokët e tonë, me gjematin tonë, me njerëzit që kemi përreth. Nëse ju shkon mirë, vazhdojnë me islam. Në momentin që i vështirësohet, tërhiqen. Nuk identifikohen me Kur'anin, nuk identifikohen me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk identifikohen me shetrit e islamit. Për shembull, bën një kontrat biznesi edhe e fshej se ti e fal namazin. Bën një kontrat biznesi edhe e fshej se ti je musliman. A është pa tjetër çdo kujt mi tregu këto? Jo, ama për shembull nëse je pa situatë, për shembull, ti je në proces të bisedimeve për një kontratë dhe vjen koha e namazit, ose rrezikohet me ti koha e namazit, a dush me mfsheti faktin se ej, mfar një 5 minuta kam nevoj, se kam një detyrë dhe obligim për shi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ose jem punë shtetit, ose jem punë të ndishme, a du të me të ardhëmare ti që jem musliman, a du të me të ardhëmare që shkon ti në gjami, a du të me të ardhëmare, për kundra zi? Dush me kon krenar, që unë jam musliman e besoj Allahun dhul gjelal, e ndjeki për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e fali namazin, edhe këtë kjo mua më bënd që të jep hakin edhe punës që e bëj. Edhe nëse më doni kështu, bujrëm se më doni, ka zgjidhje kjo punë. Edhe çdo herë që muslimanët, për shkak të islamit të tyre, kanë braktis një punë, me levërdi, me përfitime, me benefite, me pozitë, Allahu ua ka kompenzu me gjera shumë më të mira se ajo. Kemi plot shembuj, plot. Me i numru ato, nuk në mjafton koha. Plot raste konkrete të shokve, të miqve, njerëzve që i njohim, dhe që në kanë tregu për të, kër e kanë lonë një sënë për hirë Zotit, Allahu ua ka kompenzu me gjera më të mira se ajo. Që do të thotë, kjo është besnikëri e jona me Allahun xhelal. Së shmërësi na afitojmë apo humbim. Na jemi besnik. Nëse kemi iman, nëse kemi bindje, nëse kemi përndime, a nëse kemi si përfaqësisht edhe shkelë e shkatër, normalisht kemi bëhë si lloj kalkulimi. Andaj, sahabët këta medinelit, ensarët, që erdhen dhe i dhanë besni dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i dhanë pozit, me një kohë ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte pushtet, nuk ishte autoritet, nuk ishte dominancë. Andaj, erdhën thënë, na jemi të gatshëm me sakrifiku çdo gjë për ty, dhe për besimin që ti thret, dhe për fejnë që ti në esole nga Zotit dhul Gjelal. Së është mërënsi na afitej ma humbi, mërënsi është që na jemi të bindu se kështë e vërteta. Shumë është mërënsi. Mërënsi është na jemi të bindu se kjo është e vërteta. Së është mërënsi pëse na afitej ma humbi më dynja. Na japim mundin ton, e japim sakrificën ton, e japim kontributin ton, e pastaj, nëse e fitojmë, elhamdulillah, po së fitu më dunjon, e fitojmë sigurisht ahiretin. E tash, jetë e vërtet ku është atje. Jetëm 50 vjetë, 60, 70, 100, edhe fund. Jetë e vërtet është jetë e ahiretit. A në kush e beson këtë, sinqerisht, atë nuk brengoset nëse i mungon ati diqen në dynjo. Shiko jetën e pejgamberëve, shiko jetën e sahabeve, shiko jetën e ulemave, shiko jetën e besimtarët dhe voqë në historit njërzimit. Ata nuk u ka vujt dhe zemra nëse u mungon diqka nga kjo dynjo, su ka vujt. Pse sepse ata e kanë ditë se nëse të mungon diqka këto, Allah ka me ta pagujt atje. E këtu, mund është me pas miliona, kjo është e logika e biznesit. Për shemë, zakonisht, kur punon biznes, mall kije shemull, supozojmë, 100.000 euro, 1 milion euro, pra asaj ti hargjën 10.000 euro, 50.000 euro, 100.000 euro, hargjën. Se së mund është i ketë mallin tanë me hargjën. Edhe zakonisht, do më thonë, mundohë është atë mall që e kije, me u lodhë, me punu ka 10 orë, ka 12 orë, ka 15 orë, për me vazhdu, me pasë,
edhe me shtu. Dhe të këtë pasurin që ti e kisë mundësh me e hangër, mundësh me shiju, mundësh me e përjetu këtë. Edhe përse një këtë dhesish, ma shumë ki me lonë se sa ke hargju, ose ke konsumu. Në për ahiret nëse punon krejt atë që ke investu për shpirtin tanë, atë e konsumon. Edhe nuk hargjohet. Nuk ki nevoj, pastaj atje me punuar që me majtë kapitalin e me shtu. Atë që ke bo investim këtune, ma automatizim atje vazhdojnë pa fund, me e shiju edhe me konsumë. Andaj, një njeri punon për biznes, edhe i bo 1 milion, 2 milion, 5 milion, 10 milion euro, pove, kapital. Edhe vdes e kapitalin shumicën rasteve i mbetet trashëgimtarëve. Shumicë e kapitali, do më dhënë 7-80%, 90% jesë të shqimtarëve. Ti ke mujt me shfizu, me konsumu 10% pjasajt, maksimumi. Nëse punon për shpirtin tanë edhe bën investime kapitali me vlera milion që si kur se bën e për dunjo, ato krejt i shion. Krejt i merë me vete. Për shembull, tash një njeri bën një objekt 2 milion biznes. Edhe një njeri bën 2 milion objekt vakëf. Ky 2 milion objektin i jetë dunjo këtëre, se në merë me veti. Ky 2 milion vakëfin, krejt e merë me veti. Krejt e merë me veti. Andaj, une se kuptoj, edhe pse biznismet janë shumë të menqëm, mirë po subhanë Allah, pune e dunjos është e tilë, që Allahu, dhe dhe ja merë mendjen e ahiretit, duke ja dhonë mendjen e dunjos. Edhe e bën kalkulimin e fitimit e dynjas edhe është ekspert. Ama i prishet kalkulimi i ahiretit. Edhe rallë ka tregtar, biznesmen që do thotë, aqë sa kanë punu për dynjo, aqë punojnë edhe për shpirtin e vetë. Aqë miliona që kanë bërë për biznes dhe vetin, aqë miliona ata bëjnë edhe vakëfe, të cilat pasaj i marin me vete. Në momenti kër e lonë një pjesë pasurit dynjo, ata aqë e marin edhe me vete, në hiret. Andaj, këta bura ishin ata që erdhen edhe bën beslidhje me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pa përfitim. Veç sakrificë. Veç me dhonë. Edhe jetën e vetë nëse ka nevoj për hir të besimit edhe në përkrahje të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në kohërat bashkohore, pas rënjes së khilafetit, beslidhja beja disa prej organizata ose gjemateve islame i kanë dhonë fuqi pozit edhe emirit gjematit edhe kanë lidhë beja me ta. Para kësaj, realisht, bejan e kanë përdor edhe tarikatet e dervishave. Edhe ata kanë lidhë një kontrat mes gjematit edhe shejhit në këtë formë. E kanë kopjue këtë beslidhje mes muslimanëve dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja kanë dhonë edhe shejhave të tyre tarikateve. Dhe kanë bërë beja. Kanë bërë një lloj pakti, një lloj marrëveshje të respektit ndërsjellë. Që ti je hoxha, ti je shehi, na jemi muridat, muhibat, edhe na të ndjekim ti në të mirë dhe në të keqe. Normalisht se kjo nuk është e saktë. Se parimi fetar është beja, i jepet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo pushtetarit me autoritet të plot fuqishëm politik. Kryetarit muslimanëve, halifes. Beja i jepet ose pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose halifes. Ati që ka pushtet politik të plot. Përdorimi për tarikateve të bejas për të kriju një pakt, një marveshe mes i thtarve dhe shehut është keq përdorim i kësaj pozite të rëndësishme në krijimin e kompaktësisë në një shoqëri musliman, një shtet musliman. Pastaj i thash me rënjen e khilafetit, disa organizata xhamate islame e kanë marrë dhe e kanë dhënë si pozitë edhe udhëheqësve të xhamateve të tyre. Dhe kanë beja mes iftarëve të gjematit, organizatës dhe
të parit të tyre. Konstatimi i djetarve bashkohor, do më thonë eminent, është edhe kjo është gabim, është keq përdorim i kësaj marveshje, sepse marveshja mes i thtarve dhe të parit, ka fuqi kur i pari ka pozit të pushtetit të plot politik. Nëse s'ka i pushtet politik, ati nuk i jepet beja. Nuk krijohet ky pakt mes i thtarve dhe ati. Normalisht, xhamatet islame bashkore kanë menduar se me këtë i imponojnë i thtarve një lloj respekti edhe një lloj kompaktësie. Mirë po, kjo pastaj i defokuson ata nga qëllimi kryesor, ajo është që kjo kontratë bëhet mes i thtarve dhe udhëhecit, kështu kushtimisht thon suprem politik të tyre, që është halife ose i pari i muslimanëve në vendet ku jetën muslimat. Edhe përdorë dhe këtë situatë, mi po dhe mund djetarë të konstatën se kjo është gabim dhe se duhet me u korrigju. Kjo kompaktësi e sahabeve me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe lindi për një parimi që është shumë i rëndësishëm, ajo është dashuria mes tyre për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala, dashuria mes besimtarve, që i ban ata të gatshëm për të kriju çdo gjë, për të kriju mirëqenje për njëri tjetrin. Tregon Imam Ahmedi, rahimahullahu ta'ala, në Musnedin e tij, hadithin e sakt, se Ebu Malik el-Eshariu, radiallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Ja ju e nas, isma'u wa akilu, o ju njerëz, ndëgjoni dhe kuptoni. E lemu anna Allahe anna lillahi azza wa jalla ibaden lejsu enbija wa la shuhada. Dijeni se Allahu i ka disa robër të vetë, të cilët nuk janë as pejgamber, as shahida. Yaqbituhum an-nabiyyun wa ash-shuhada ala manazilihim wa qurbihim min Allah. Wa kan lakmi, edhe pejgamberët, edhe shahidat, pozitave dhe afërsisë të tyre që kanë te Allahu subhanahu wa taala. Fa jatha rajulun min al-a'rabi min qasiyati an-nasi wa alwa bi yadihi ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Ul njëri që kishte ardhur nga larg para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: Ja Rasulullah, njerëz janë as pejgamber as shahida, do të kenë lakmi pejgamberët dhe shahidët atyre pozitës dhe afërsisë së tyre që kanë me pejgamberin Allahu subhanahu wa taala? Tha: Na i përshkruaj që kanë të veçantë. U gëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë pyetje të këtij beduinit edhe tha: Hum nasun min ethnai nas wa nawazi il qabail lem tasil bejnohum arhamun mutekaribe. Ja njerës prej fisive të ndryshme, nuk i lidh me zvete gjaku. Fisi nuk janë fare fis me zvete. Të habu fillah wa të safu, duan sinqerisht me zvete për hir të Zotit. Yada Allahu lahum yawm al-qiyamati manabir min nur, ditën e kiametit Allahu atyre do t'i jap kulltuqe nga drita, fejuslisuhum alayha, në cilën do të ulen këta besimtar. Fejaj'alu wujuhahum nura, e fytyra e tyre do të shkëlqen nga nuri drita. Wa thiyabuhum nura, rrobat e tyre do të shkëlqejnë nga drita. Jevzau nasu jaume l'kijameti vola jevzaun, do të rishtohen njëzit dhe kiamet, e këta nuk do të rishtohen. Wa hum eulia Allahi alledhina la khofu në arihim vola hum jahzenun, këta janë ata miqt e Allahu që asë nuk kanë frik e asë nuk mërziten. Kush e kanë këta? Ata që shikoni, kjo shumë është esenciale në zhvillimin e islamit edhe sot. Do të kjo fe nuk bartet vetë.
Kjo fej lip dietar që e kuptojnë dhe ja tregojnë njerëzve. Këta dietar kanë nevojë për xhamat, për besimtar që u asharojnë këtë të vërteta edhe i edukojnë ata në to. Kjo fej ka nevojë për xhamat të cilët bëhen bashk vetëm për hir të Allahut të Gjallë. E dua njëri tjetrin sinqerisht pa hile. Nuk me janë mendoj të keqen, as nuk e kesh përdorin atë bashkësi, atë gjemat. Në ndërtojtë kjo gjemat në bi parimin e dashurisë të sinqert për Allahun subhanahu wa taala. E pasaj këta bura e fitojnë kesh përdorin të mafë. Pozitat të larta që va kanë lakmija dhe pejgamberët edhe shahidat. Gjithë ju e dini se qëfar pozitat kanë pejgamberët. Edhe gjithë ju e dini qëfar pozitat të larta kanë shahidat. Me gjithë atë, duke i pas këta pozitat lartë në gjenet, kur të shohin këta besimtar, që s'kan pozitat e pejgamberëve, as shahidave, thjesht, vetëm pse janë dashtë me zveti sinqerisht për hirtë Allahut, pa kur një farë hile, pa kur një farë qëllimit e dynjas, Allahu ka dhënë pozita as lartë, asë që edhe këta pejgamberë dhe këta shahidë me pas lakmi atyre. Dhe thot, kompaktësia e gjematit, harmonia mes tyre, respektin mes tyre, e ndërsjellët, kujdesi për njëri tjetrin, ndihmesa e njëri tjetrit, dhe bashkimi jon për ta quajtur për para fenë, për të ndihmu njerëzit ta njohin Zotin, për ndihmu njerëzit të njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për ndihmu njerëzit të mësojnë obligimet e tyre kaq Zotit, fes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo shoqëri që bëhet bashk për këto qëllime, i arrin këto grada të larta, të cilat, për të cilat do kanë lakmi edhe pejgamberët edhe shahidat. E kjo është kuptimi i xhamatit, që sot për shembull shpesh herë përmendet, ama jo çdo herë kuptohet, që kjo është xhamat. Nëse prishemi për 10 euro, pas me problem. Nëse si mi bo bashk për ta adhuru Allahun, pas me problem. Nëse për dy llafe prishemi, pas me problem, se kemi kuptu që dhe më thonë, termi xhamat. Bëhemi bashk për hir të Allahut subhanahu wa taala. Kështu bën sahabët. Edhe andaj ishin atë në Medine, va kishin nga le kymin në Meke. Nuk mund të ishin rahat. Edhe andaj bën të shmos që pastaj edhe Meke edhe Medina të gjitha të jenë nën, dhe thot, hijen e islamit dhe të jetojnë me udhëzimet e Allahu Dhu Gjelal dhe udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu premtime dhe porosive që dalin nga ky hadith është rënditje e prioriteteve. Çështje që edhe atëherë, edhe sot fatkesisht ka problem me kuptu muslimant. U përzien kabla, themi në këtu në shkop. U përzien telat. Edhe e që ka është prioritet, nuk je për të rëndësi. Ase që është sekundare, je për të rëndësi. Për shembull, thelbi islamit është adhurimi Allahut një. Dhe mbrojtja e besimin nga shirku, nga idhujtaria në të gjitha format e veta. Hala, sot, të muslimanat kemi na shumë musliman që se kanë kuptu thelbin e islamit. Edhe i lejojnë vetës të bëjnë gabime që ja shembin imanin. Jo e dëmtojnë e shembi krejt. Ajo shirku. Dhe i bëjnë kësi lloj veprimesh për shkak se nuk e di, për shkak se imani i tyre nuk është i plot, për shkak se s'ka kush të rejkë vërejten, për shkak se jetojmë në ambient tillë, kështu më radh, arsyet janë shumëta. Ama kjo në shekullin e 15 hijretit nuk duhet me leju me ekzistu. Andaj, kër u bo kjo beslidhje mes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe këtyre të çumnave të ri, e para që u përmend ishte të adhuroni Allahu një të mos i bëni shirk atij. Edhe kjo të më qenë thirrja jonë e vazhdueshme.
e gjithë njerëzve, familjarve, besimtarve, miqve, shokve, adhurimi Allahut një. Të njohim Allahut, të kuptojmë nevojën tonë për te, dhe të kuptojmë obligime tonë ndaj ti, subhanahu wa ta'ala. Pa e kuptu mirë këtë çështje, çka do që kuptojmë mas kësaj, nuk do të këtë efektin e vetë. Edhe nuk do të qëndron të ne vazhdimisht. Për shumë kënë gjanë asaj që e dim zakonisht ndërtimit të një godine, të një ndërtese. Nëse nuk janë themelit e forta, çka do që bën mbite, veç e rrezikon shembje. Për shumë tani ishte para javën e kalume tërmeti në Izmir. Para asaj ishte tërmeti për shumë në Shqipëri ndërës. Një lagje, një qytet, nuk shembe të gjitha ndërtesat. Pse? Shembe në ato ndërtesat, mes dy ndërtesat, të ndërtesat shembe një ndërtes. Tërmeti ka godit njësoj, edhe këtë ndërtes, edhe atë rrëfësaj. Pa ajo nuk u shembe, kjo u shembe. Për shkak se themelet e dopta, ndërtimi i dopt, u shembe kjo, edhe nuk u shembe kjo që kishte themelet e forte edhe ndërtimin e forte. Ashtu edhe në sprova, në gjemati, në më shoqëria, e njëta sprova i dridhë, sprova e pushtetit, sprova e pasuris, sprova e epsheve dhe pasioneve, sprova e famës, sprova e dijes, këtë sprovon. Ama dikush bije, dikush mbetet e paprekur. Shembët këtë ndërtesa, këtu asë një e qarë, nuk paracitë ndërtesën tjetë, rriqë, asë një e qarë. Këtu ka themelet dopta, shembët, tu ka themelet forta, mbetër. Edhe ne, njerëzit, ku ka iman të fuqishëm, qëfar do lloj goditje, a është 6 balë, a është 7, a është 8, a është 9, po edhe 12 me konë që thënë është janë dridhjet apokaliptike, dhe unë kiameti dhe thënë këta shkencarë, se 12 gradë ku të tërmeti dhe shmo, prishet këtë dy njoja. Besimtarin se dridhjet. Se edhe kiameti kur ta shofe me sy, besimtarin nuk e dridhjet. Veç që jashtën bindin edhe ma të e përse, këtë që ka në ka të regu Allahu, dhe ajo që në ka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, veç po vërtetohet. Kur ta kish imanin e fort, ama kur se ki imanin e fort, normalisht se, çdo një dridhje e vogël, shkakton të qara, plasaritje, në muret e shtëpis. Po pak me konë me madhe, bie ke shpia dhe, edhe shohina, shumë filoni, ku është vëllës, u mashtru me pushtet, u mashtru me pare, u mashtru me famë, u mashtru, ose u fukarallëku e dalgë e pijamije. Që ka dhe kështu, ka dhe kështu. O dhe puna, u qelë puna, largë i pijamije. O dhe shëqënia e murë me veti, boni pak pare, nisi me shku mas qefeve dhe vete harëj, obligimet e ti e ndaj Allahut, ndaj shpirtit e ti. Këto prioritete janë shumë të rëndësishme me i kuftue, edhe vashmërit të rëndësis që kanë me i vepru. E mos mi përzi. E shumë herë ndodhë që besimtarët, muslimanët, merën me punë shumë për rëndësishme, në krahasim me ato që janë të rëndësishme, edhe në rafshin e rënditjes fetare, po edhe në rafshin e rënditjes personale për ty. Shumë gjemat, për shumë, merën me punë të botës, a nuk i zhidhin problemet e veta, që i ka me vete, që i ka me familjën e vetë, që i ka... Këtë dy njën do me bo musliman, a i nërë në babën e vetë se ne ka udhëzuala. Nësë mërë ti me tjerë, ti mërë me ato që ki afer, që i donë mas shumë të imbot, edhe që dëjnë mas shumë të imbot. Puno me të, nëse arrinë sukses në udhëzimin e tyre, ti ki i donë një kontribut për ndryshimin e botës. A më nëse ti ja ki gale këtë botës, a së punon ti me vetën dhe familjen tone, ku një farë kontributis ki i donë, veç mua betë ki kalëzë. Edhe kjo shumë rëndësi me kuptua që në prizmen e kësaj pasaj na me i rëndit edhe veprimet edhe aktivitetet tonë.
Normalisht është edhe mesela e fundit që është mesela esenciale faktisht në këtë hadith, mesela e lypjes. Edhe për këtë e ka sjell Imam Nevi këtë hadith në këtë kapitull. Lypja, mirëpo neve në kohën e kaloj e na mbetet me e vazhdu në dersin në ashëm, inshallah, ota, duke lutë Allah në e bidhë dhe vishme dhe veprat mjetë, në e sinqeret në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si kusë në ka bashkuar në këtë gjami, për mësuar hadithet e pengamiri, sallallahu alaihi wasallam, Allahu në bashkoft me pengamirin, sallallahu alaihi wasallam, gjenë të shfirdos, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir davana, alhamdulillahi, rabbil alamin.